është një moment shumë i vështirë. Ajo është momenti i natës vorrit. Edhe është shumë terë, edhe kur të përmendim natën e vorrit, besimtari sinqert trishtohet. Është shumë i errët. Është vend shumë i ngushtë. Ama është bavçë pi bavçëve të xhennetit ose grop prej gropave të xhehenemit. Kush don me kallë dhe me pas dritë në natën e vorrit, atëherë le të investon sejdë dhe namaz më shumë. Se drita e vorrit është namazi jot. Atër ne kemi falë namaz në Ramazan, për mës të harojmë Ramazan, mas Ramazanit t'i bëjmë sejgjë dhe Allahut më shumë. Jo me të bjetë du bugju, Allahu përmenë ftyrë të bardhë, ftyrë të ndryqme dhe ftyrë të zezë. Ajo ftyrë e bardhë ndryqohet duke i bëjmë sejgjë dhe Allahut subhanu wa ta'ala. Së mund më shtot mi thonë dikujna filani është ftyrë bardhë. A i cili nuk i ban sejgjë dhe Allah, i së mund nuk kanë fëtyrë bardhë. A i që nuk e madhë nënë Allah, nuk është fëtyrë bardhë. Dhe kjo është shenjë e besimit që ti i nënështrohesh madhënisë Allahut dhe investon për terin më të madhë, ajo është nata vorit. Prandaj, porosia e dytë është që ti investojmë në natën e vorit që ne të ndryqojmë me sejgjë dhe.